politike. Në kuptimin politik është një, jemi përpara një dështimi total, sepse presupozohet që në një numër të caktuar vitesh do harxohen rreth 400 milion euro kusur për projekte të cilat nuk e dim pse duheshin. Kjo është thelbi I gjës. Së pari, së dyti, gjithashtu po në kuptimin logjik dhe politik, ishte dështim total, sepse politika dështoi të marrë përgjegjësitë për këtë gjë. Dhe këtu në politik fus edhe opozitën, e cila dështoi të provojë përgjegjësinë politike të qeverisë. Të atyre që I themi gjithë në deklarata, Edi Rama, Benameta, Rënvelia, Allah, por në fakt, opozita dështoi ta bënte, të vërtetonte përgjegjësinë konkrete politike. Me fakte, pra ne bëmë në një komision hetimor, dhe nuk e bëmë këtë gjë. Së treti, çështja e inceneratorëve ka një, pra ajo që pëndodh në SPAK, është një çështje që ka buruar nga debati politik, më së shumti janë dy organizma politike, Nisma Thurja dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që disi kanë rënë në posedim të informacioneve të brëndshme, se nuk ka mundësi që t'jenë kaq të rrjedhshëm në parashikime dhe në gjetje, po janë informacione që kanë likur, kanë rrjedhur nga brënda, nuk e dim se si, me sa duket, për qartësisht duket, që I lëshojnë në publik apo në spakt me pikatore. Tani, që t'i vë ka pak këti arsyetimi, unë nuk heqdor nga konkluzione që kam thënë edhe kohë parë këtu, në këtë studio, bashkë kemi qenë, që çështja e inceneratorëve në kuptimin ligjor dhe financiar është një piramidë, është piramida më e re, skema më e re piramidale në Shqipëri. Kjo është një skemë e cila e bën qeverinë e Edi Ramës një sude qeveri, sepse ka vetëm një element fare të thjesht, sa për të ngacmuar me prova këtë arsyetim që thash. Pra nuk na dalin thelbi është kjo që fillojmë ndërtojmë një incinerator në Elbasan, nuk na dalin legët, hajde të bëjmë, me çes na dalin legët, ndërtojmë edhe një incinerator të dytë në Tiranë dhe marr dhe është e njëjta firmë që merr legët e Tiranës, marron punë me Elbasanin, po Tirana ngelet grop. Tash për të mbuluar gropën e Tiranës, sa shpikim një incinerator tjetër që është Fieri. Gjithmonë është këtë skemë për të zgjeruar mundësinë e financimit. Të këtij biznesi. Është po e njëjta kompani me një emër tjetër çka rënsi, po të njëjtët pronar, që shkojnë në firë, po përsëri janë pronar të inceneratorit, marrin ca lek nga firi, mbyllin ca grupa në Tiranë. Në fakt as firma në Tiranë s'ka incinerator, po flasim për skemat të menaxhimit mbetjeve. Me që kemi llos në firë tani ndërtojmë një landfill në Vlorë. Doli një faktori sot. E gjitha kjo, në fakt Vlora nuk është se e kishim dëgjuar në herë që të kishte një problem me landfillet, nuk e di vërtet a janë përdorur ato 10 milionë euro që janë marrë për landfillin e Vlorës, por qartësisht duket që janë 10 milionë euro fatura që I shkojnë të njëjtave persona, të njëjtat kompani që janë tek inceneratorët të tre inceneratorët e miratuar. Pra janë gropa të cilat mbyllen me gropa të reja. Këtë ka bërë Sudia, këtë ka bërë Xhaferi, këtë ka bërë Vebia Limuça, këtë kanë bërë gjithë këta firma piramidale të kohës, në një mënyrë më të thjeshtë aso kohë, për tash është pak më e sofistikuar, sepse s'ka as informacion për këtë punë. Këtë skemë duhet zbulon të Jurida Tabaku, mua më vjen keq për Juridën që ka një qef mbetje në mënyrën se si ne kemi komunikuar njërë bashkëtu, po le ta ketë, sepse detyra sa ishte eksakti përgjigjëshe këtyre pyetjeve, cila është skema, ku gjetën parat. Si e morën vendimin? Po si është e mundur morë që Shqipëria prodhon mbetje sa New Yorku? Se kjo është vetëm arsye që ti justifikosh tre incineratorë. Këtë përgjigje nuk të jep SPAK-u. Këto përgjigje, këtë diskutim nuk I jep SPAK-u. Nuk janë natyrës SPAK-ut këto. Këto janë natyrës politike. Për ne është parlamenti, për të kontrolluar qeverinë. Dhe dështoj ta kontrollonte qeverinë. Nga ana